Stop, vrasi ve gjakmarrës dhe gjakderdhjes. Me këtë mesazh është drejtuar qytetarëve Komiteti i Pajtimit Mbarkombëtar. Drek Deda, nën kryetari i kësaj shoqate në Shkodër, shprehet se vrasja është një akt terrori ndaj jetës së njeriut, ndaj apelon që të ndalet gjakderdhja. Deda bën thirrje që të lihen me njanë urrejtja dhe të zëvendësohen me faljen dhe paqen. Misionari i pajtimit e bëri këtë deklaratë pak ditë pas vrasjes së Ismet Çekorjes në afërsi të banesës së tij në Shkodër. Jo gjakderdhje o vëllezër, por durim dhe falje për gjërat e vogla. Sensibilizim dhe qytetrim. Vrasjet janë akt terrori ndaj jetës së njeriu, kulturës shqiptare dhe qytetërimit evropian. Kujtohu nga njëherë o njeri, se është shumë e shkurtër kjo jetë. Leri me një anë urrejtjet dhe me ri, jetë të dytë mund të ketë. Ngjarja kryesore që i ndodhi në lagjën teme me Ismet Çakorjen, i cili u vra krejt barbarisht para shtëpisë tij në kohën kur se quim njeri me faje, quim njeri shumë të nderuar. Ndrek Deda është prej 13 vitesh pjesëtar i shoqatës së Komitetit të Pajtimit Mbarkombëtar dhe kohët e fundit ka marrë rolin e nën kryetarit për degën e Shkodrës, duke u munduar që të sjellë pajtim e paqe mes familjeve dhe individëve që janë në hasmëri.